Mirëmbrëma të gjithë, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në një mbrëmje të re në një paralel të ri, si zakonisht nga e hëna deri të premten, pa pasorës 18:30 minuta në ekranin e televizionit shqiptar. Sigurisht në kuadër të problematikave të ndryshme sociale apo aktualitetit të ditës, të cilin e trajtojmë në këtë program, pa diskutim që një vend shumë të rëndësishëm se ne besojmë tek roli i edukimit që kemi, zon edhe të rinë dhe mënyra se si ato angazhohen me njëri tjetrin në grupime të vogla apo të mëdha për të projektuar diçka dhe për të ardhmen e tyre, siç është në fakt edhe programimi. Jo programimi i ditës dhe i planit dhe i ditarit të përditshëm, por një kënd akoma dhe më të gjerë, në një vështrim akoma dhe më të gjerë. Me mua sot në studio është Klevis Begaj, lider i Estek Tirana. Mirëmbrëma, mirëseerdhët, faleminderit që jeni këtu. Gjithashtu Ana Bara, zëvendës koordinatore. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Në të djathtën time e në të majtën tuaj është Enxhia Sala, moderatore. Përshëndetje, mirëseerdhët. Faleminderit që jeni këtu. Ardit Gavani, designer. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Ju falenderoj. Në fakt, pa komente më vonë, ne do të kemi mundësi të ndjekim një material të shkurtër të përgatitur nga gazetare Katerina Kostrista për aktivitetin për cilin do flasim sot dhe për rëndësinë e trajtimit të temave të tilla, por e nisim fillimisht me Estekun. Çfarë është Esteku? Esteku është një organizatë studentore europiane e inxhinierëve elektrik dhe studentëve të shkencave kompjuterike. Është krijuar në Delft të Hollandës, aktualisht ka 56 filiale në mbar Europën, në gjitha vendet, dhe ka një eksperiencë 36 vjeçare, funksionon në mënyrë të tillë që studentët japin idet dhe këto ide përpunohen nëpërmjet bordit organizativ për evente sociale, evente akademike, evente në lidhje me shkollën, evente siç është eventi që kemi bërë neve një konkurs. Ajo që merret Esteku është... Më falni, dhe me qëra fjala, për tre nga fituesit e këti evenimentin, dhe do të kemi në disa minuta më vonë në pjesën e dytë programit. Po, Klevis, më falni që të ndëpreva. Pa problem. Esteku në vetë vete përfaqëson studentët e mbarë Europës, dhe ndihmon studentët që të kryojnë ura lidhëse nëpërmjet universitetit edhe kompanive, sepse do mbarohet shkolla, universiteti dhe normalisht që duhet gjetur një vend pune. Këtë mundson Esteku nëpërmjet kontakteve të tija, gjithashtu i ofron materialin akademik ku ata duhet mbështeten për studimet e tyre, sepse është shumë profesionale mënyra se si ne i strukturojmë gjitha eventet, qoftë workshopet, exchange-et, apo edhe për fun. Ana flitet për 53 universitete të Europës. Si keni hyrë në kontakt? Në kontakt. Ndoshta nuk është kaq e vështirë, por nuk është as kaq e thjeshtë të ndërmarrësh një iniciativë të tillë. Është e vërtetë, realisht në kontakt ka hyrë Klevisi, i cili është edhe lider i Istek Tiranës, dhe ka arritur, domethënë, duke qenë se është edhe në formimin e inxhinierisë, ka arritur të kontaktojë dhe kemi pasur një bashkëpunim edhe nga ana e tyre për ta silluar Estekun edhe në Tiranë. Po po, mund të shtoni, ja, se nuk kemi me radhë. Nuk kemi në shkollë, Klevis, që mund ta merrni fjalën. Historia ime ka qenë shumë e bukur se si kam arritur të aktivizohem të krijoj Estekun në Tiranë, filialin e Estekut. Kemi qenë në orën e mësimit me dekanen e fakultetit të inxhinierisë elektrike dhe asaj kishte ardhur një email nga rekrutuesit e organizatës ndërkombëtare. Dhe odhi hipotezën në klasë, kush është i gatshëm për të komunikuar, kush është i mirë në anglisht, apo kush ka dëshirën dhe... Të shpenzoj kohë. Po, të shpenzoj kohën. Dhe unë isha duke shletuar librin dhe një moment, po mendoja, nuk e kuptova mirë se si ishte, dhe thjesht ngre dorën, dhe aty nisi gjithë shka me fjallë. Mora kontaktin, e-maili me fjallë, fola me rekrutuesit, Angel, si quen Esteku, dhe fillova krijova grupin, rekrutova njerëzit, gjeta ambientin, mbështetjen financiare që është shumë e rëndësishme dhe kështu krijua Esteku. E gjetë ti mbështetjen financiare? Po. U çfarë lajmi mirë, se në përgjithësi kjo është pjesa më e vështirë që pasi merr mund ta kesh idenë shumë të mirë, po ideja dhe do ushqyer, nuk mjafton vetëm dashuria për të bërë. Realisht është pjesa më e vështirë. Ndërkohë, cilët janë profilet e përfshira në Istek? Profilet janë nga më të ndryshme, studentët kanë qënë nga Universiteti Politekniki Tiranës, nuk kam mungura studentët e Universitetit të Tiranës, të Fakultetit Shkencave të Natyrës, te i gëtë informatik, teknologi, informacioni, por gjithashtu të qka e veçantë që ishte në këtë konkurs, ishte se kishim pjesëmarrës edhe nga gjimnazet. Kishim një grup gjimnazistës që vinin nga Shkodra dhe një grup që vinin nga Pogradeci që madje fituan dhe çmimin e tretë. Dy bursa studime.
jemi shumë të kënaqur nga ky interes që kanë shfaqur të rinjtë të shqiptarë për programimin. Fluksi aplikimeve online që është shumë i madh, arriti në 125 konkurrent që aplikuan, të organizuar këto konkurrent në 40 grupe, sepse një nga kriteret edhe një nga synimet që kishim ne për këtë event nuk ishte thjesht testimi i konkurrentëve për programimin, por gjithashtu edhe të nxisnim frymën e grupit, bashkëpunimin në grup. Ardi, cili është roli yt në iStack? Roli im është designer dhe kam qenë jam marr komplet me dizajnin e komplet Tirana Programming Competition. Dhe edhe pse përpara më kam marr pjesë dhe kam bërë punë për shumë kompani prestigjioze në Shqipëri si designer, do të them drejtën kjo ishte diçka e re për mua, ishte diçka ndryshe dhe ishte një sfidë personale, sepse në këtë moment unë kisha përsipër gjithë emrin e organizatës, duhet ta përfaqësoja në çdo detaj të dizajnit tim, që në broshura, postera. Vizivisht, që është një gjë shumë e rëndësishme për ata që vëmendjen. Sepse për mendimin tim, impakti i parë që kemë si me participantët, si me klientët e tjerë. Hasan, anglisht keni folë të kohët e fundit, si keni haruar që participantëve thuhet të njerëz të mesmarës. Kjo është për shtension, me që jemi për herë të para. Është impakti vizual. Diçka, si Tirana Programming Competition ishte një organizim perfekt, jashtëzakonisht shumë i bukur. Po për mendimin tim, dhe dizajni ka shumë ka rolin e vetë, dhe duhet paraqisësh seriozitet, duhet paraqisësh inovacion, dizajnin që bën, dhe idealin e komitet organizatës. Shko, se këtu nuk jeni kot, nuk jeni vetëm për, jo se konkursi është kot, po është pak krahasuar me gjithë gjën. Këtu jeni dhe për t'i shpjeguar disa të rinjve si puna juaj, që e ardhmja e këti vëndi nuk është vetëm ekonomiku, juridiku, psikologjia dhe shkencat politike. Do me thënë, ka dhe ca gjërat të tjera, ma dje për kundrazi, ka ca gjërat të tjera, më duket që po krijohen si prioritete dhe pastaj janë bërë të dyta dhe të tretat këto. Programimi është një nga fushat që po merr një po bën një bum të madh. Çfarë është programimi? Atër për një të ri që ende nuk e di se çfarë do bëj në korik. Ka disa gjuhë programimi. Duke nisur nga Java, .net-i, Arduino, që është pjesa hardware, Android për aplikacionet e telefonisë. A pëlqen këto të fundit na, po. Po, është trend me fjallë, çdo person tani ka një smartphone dhe ajo që bëjmë programuesit, krijojnë aplikacioni që juve e keni e shfletoni në smartphone-in tuaj. Dhe një pjesëmarrës në kompeticionin ton, ka pasur një larmishmëri të shumë llojshme të mënyrës programimit, sepse ka qenë në software, ka qenë dhe në hardware. Gjitha llojet e programimit e zite vetë, por normalisht duhet kishte disa gjëra në mendje që duhet kishte impaktin social, duhet kishte punën në grup dhe gjithashtu ishte një ide inovatore me fjalë programimi, mos ishte një ide e kopjuar. Çfarë është programimi? A është programimi talent, a është punë? A mund ta bëj këtë një njeri i cili ka studiuar në kurrikulat e shkollës, po themi pak informatik, se unë e kuptoj që gjeni nuk do bëjnë gjithë dhe këtë arrit ta kuptoj, po si vjen një person aty, do me thënë, nga vinë, nga kanë ardhur këto 125 aplikime, apo nga vinë, nga cilat fusha? Atere, fushat kanë qënë të ndryshme, që nga teknologjia informacionit, inxhinieri informatike, informatike ekonomike, informatika vetë, nga inxhinieria elektronike, inxhinieria elektrike ka pasu gjithashtu, dhe kanë konkuruar në fushat të ndryshme, dhe mënyrë se si kanë ardhur ata, ne kemi bërë një marketing, online dhe offline. Online në përmjet Facebook-u, rrjet social me fjallë gjithashtu edhe nga website i jonë, estektirana.net. Në përmjet marketingut offline, ne kemi shkuar në çdo universitet që ka pasur si deg, si profil informatikën, programimin, dhe i kemi tërhequr studentët, i kemi dhënë informacionin se çfarë do bëhet në lidhje me konkursin e programimit. Unë e kuptoj që ideja duhet të jetë originale, duhet të ketë impakt social, ana patjetër, po megjithatë ndikimi, po themi i një përvoje të huaj në një fushë relativisht të re për Shqipërinë, duhet ta pranojmë këtë, është një fushë relativisht e re, duket sikur ka, nuk është për çështje originaliteti dhe për autenticiteti, po
Duket që ka ndikime, si është monitoruar kjo pjesa e ndikimeve të programeve të tjera, të gatshme, po themi, që të mos biesh në ato nivellet përsëritse? Duke qenë që për të evituar këtë lloj pjese, fillimisht na kanë thënë. Unë bëj pyetje pak të thjeshta që të na kuptojnë edhe të tjerët, se kur flet Klevi për hardware dhe software, nëna ime në shtëpi nuk e kupton. E sigurt çfarë do të them kjo. Ne kemi bërë një fazë përpara në sensin që ata na kanë sillur idet. Në momentin që e kanë prezantuar si ide dhe idet janë shurtuar para se ata të vendosnin në punkt o ide për të kaluar në fazën gjysmë finale, më vonë në finale. Këta ide ka qenë një juri, e cila ka qenë një juri profesioniste, të cilat i kanë vlerësuar këto ide dhe këto projekte. Për të evituar faktin që diçka ishte e kopjuar nga jashtë. Sigurisht ka informacioni para prak që kam, është një aktivitet i organizuar për herë të parë nën këtë sigël, sepse dhe organizata është e re, apo sepse për programimet është hera e parë që organizohet një garë? Konkurse kanë organizohen edhe nga Microsofti, apo dhe nga kompanitë të tjera, por e veçanta e këti konkursi ishte që organizohen nga vetë studentët. Ishte motivimi studentëve, i vetë studentëve për të organizuar një event të tjilë. Dhe mos harrojmë që programimi tashmë është bërë shumë i rëndësishëm, sepse teknologjia po zë gjithnjë më tepër hapësirë në jetën tonë, optimizimi dhe përdorimi i teknologjisë për të zgjidhur probleme të ndryshme, apo edhe për të na lehtësuar punën tashmë është bërë domosdoshëm. Do ndalesha pak tek programimi. Programimi është, mendoj që është një pikë e përbashkët midis shkencës eksakte dhe artit, sepse programimi në vetvete është edhe art, është logjik. Mendoj që të programosh nuk do të thot vetëm të kesh talent, do të thot të kesh edhe pasion, do vullnet, do edhe eksplorim pa dyshim. Do citoja tani një shprej që ka thonë krijuesi i rrjetit më të madh social Facebook, Mark Zuckerberg, a i ka thonë që në 15 vite ne do të shpjegojmë programimin si të shpjegojmë leximin apo shkrimin tani. Dhe do të pendohemi që nuk e kemi nisur më përpara. Dhe unë këtë them, ta nisim që tani që mos pendohemi pas 15 vitesh. E djejt nga të regojnë një gjash programimi, kur ne kemi gjithë të rrimë plot me talente këtu, e mund ta mësojmë vetë përpara. Ndërko, edhe fusha jote është kaq shumë e veçantë, një njeri i cili nuk ka qef të bëhet arkitekt, po është piktor i mirë, po nuk është i mirë matematik, e synon këtë pjesën e dizajnit. Raporti midis asaj që tha dhe kolega jote paraforse, midis të qenit i sakt në ato që bëhet, e të qenit pak artist. Sepse e tham edhe pak më përpara që kontakti i parë me një gjë të re është pamja vizive, edhe një libër të printuar, ne u thiqemi shumë nga kopertina që shohim. Po na u duk ajo jo dhe aq mirë, e lëm aty dhe e zëvendësojmë një tjetër, kështu që syri është marketingu? Shumë drejt, është diçka do thosha mes. Dhe për ta shpjeguar më thjesht, më mirë vizivisht bukur dhe më pak i arrir profesionalisht apo e kundërta? Si që tha nga ju, është një kombinim mes marketingut, të qenë pak piktor, të kesh një kreativitet, të kesh një ori bazë disa software dizajnimi. Dhe për të përgjigjur pyetjes, besoj se edhe pjesa funksionale, aspekti funksional i një programi është shumë i rëndësishëm, po në rast se programi nuk ka, ose një event nuk ka marketingun e dur nga ana vizuale, nuk do ketë interes sa do i arrir tjetë nga ana funksionale. Dhe mua më është dashur që këtë gjë ta, duke përfshirë nga broshurat të tjerë, t'i bëja sa më të bukura dhe nga ana vizuale, po dhe të shpjegoja në shumë pak hapësirë estekun, Tirana Programming Competition, në mënyrë që të arrijat që tek studentët të krijoja interes, në mënyrë që dhe doja vërtet ju falenderoja për ftesën që ta keni bërë sot, sepse është më e pakta që mund të bëjmë për të ndihmuar të rinj. E vërtet duhet të përsjell një mesazh që për të rinj shqiptar, për bashkëpunëtorët tanë që mos ta argjojnë kohën e tyre rëndom, siç ndodh nëpër kafene, po një talent që kanë, të kuptojnë që kanë evente të tilla ku mund të promovohen, të kërkojnë bashkëpunim, një financim për një projekt që u ka ngelur në sirtar dhe po nuk ka gjetur financim etj. Dhe pikërisht të bën ESEK Tirana, promovon studentët, i ndihmon ata të kërkojnë kontaktet e duhura në mënyrë që të bëjnë ëndrat e tyre realitet. Atë, për nuk është vetëm një garë, ne do të flasim edhe sa e rëndësishme është gara, sepse
në këtë vend ka shumë pak garë, ne nuk e dim se me kë garojmë, flasim për nepotizëm, për miqësira, më pak për meritokraci, o të pak të ankohemi për këtë. Por një nga qëllimet që po lexoja Klevis ishte ndihmoj studentët për të ardhmen e tyre, për të kryer të ardhmen e tyre. Në ç'kuptim? Në kuptimin e orientimit të rrugës, të orientimit të kontakteve, ju e merrni rastësisht nga një pedagoge juaja, jashtëprindani të tjerëve nesër. Atëherë, ne kemi një staf i cili është profesionist në atë që bën, në çdo detyrë të tij, dhe mënyrën se si ndihmojmë ne studentët, ne kemi disa fundraiser që quhen ose gjetësit e fondeve apo contact person që bëjnë kontaktimet me njerëzit apo me subjekte të ndryshme. Un personalisht në lidhje me konkursin kam qenë një contact person, gjithashtu edhe për pjesën e fundraising, gjetjen e fondeve dhe kam shkuar në çdo zyrë, në çdo subjekt të mundshëm për të gjetur këto kontakte, për të financuar eventin, sepse është shumë e vështirë të bësh një event. Sigurisht pa i përmendur emrat, sepse pastaj do të jenë sfidat e marketingut, po cilët janë të interesuar për të financuar aktivitetet të këtij lloji? Persona apo biznese të cilat operojnë në këtë fushë dhe që kanë interesin e tyre nesër sepse mund t'ju rekrutojnë ju ata të tjerët fituesit e kështu me radhë. Shumica e atyre që na kanë përkrau, kanë qenë ata që vërtet kanë nevojë këtë pjesë fushë të pjesa e programimit dhe kanë qenë ata që vërtet ju intereson këtë aplikacione dhe na kanë dhënë mbështetje dhe suportin e tyre. Dhe në momentin që ata ne ju kemi thënë për këtë konkurs, idenë tonë, mënyrën se si do funksionoj, që janë të rinj studentët, na kemi gjetur përkraj dhe kanë thënë shumë mirë në sensin që kemi shumë talente në pjesën e programimit dhe mund të jemi shumë mirë sesa bota jashtë. Dhe aq më tepër që mund t'i shërbej nesër po të njëjtës kompani apo këtyre kompanive mbështetëse. Mund të jetë në një farë mënyre edhe një formë, po themi, për të çelur vendet e reja pune. Mund mos jenë mira, po janë sa për të motivuar një njerëz i cili po punoj shpërblehet në fund, apo jo? Për të promovuar të rinj, të shfaqin të gjithë talentin e tyre, potencialin që ata kanë, se mbase ndonjëherë ne edhe nuk kemi të vetëdijshëm për atë potencial që kemi, por në momentin që na jepet, na hapen hapësira, edhe shfaqim, atëherë edhe krijojmë edhe vetbesim për atë çfarë ne mund të arrijmë realisht. Duket, unë kuptoj të rinjt që edhe nga dëshira për të qenë të pavarur ekonomikisht, sigurisht në një jetë dinamike, etj., kërkojnë punëra të mira në fillim dhe shumë mirë që e shesin veten shtrenjtë, se këtu nuk ka asgjë të keqe. Megjithatë, sa e rëndësishme është përvoja që nesër ti tregosh dikujt që di, prandaj dhe kërkon, pavarësisht se mund të kesh punuar pa pagesë, mund të kesh investuar për të treguar potencialin që ndonjëherë vetë nuk e dim që e kemi. Ardit. Përvoja është për mendimin tim shumë është një faktor kyç që të dërgosh një punë të mirë, por besoj se të rinjve shqiptarë duhet të jepet mundësia që ta krijojnë të përvojë. Sepse në rast se për shumë nuk kam bie fjala si atë që organizuam ne Tirana Programming Competition, në mënyrë që ata të futen, të konkurojnë me bashkëshortarët e tyre, të kenë probleme që të hasin ato probleme që fillojnë gjatë programimit, ku ulesh dhe programon diçka tamam, atëherë ajo përvojë nuk do krijohet kurr. Dhe prandaj dhe tek Tirana Programming Competition, gjëja kryesore që ne dojmë të bënim, ishte të krijonim të frymën grup, të rrisim pjesëmarrësit nga ana profesionale, dhe me vërtetë që edhe pse kemi pasur studentë që nuk kanë pasur shumë përvojë të ajo çfarë kanë bërë, kanë arritur të nxjerrin një produkt që ka qenë për mendimin tim spektakolar dhe ka pasur dhe shumë interes edhe nga kompanitë që ishin aty dhe disa madje nga pjesëmarrësit kanë pasur dhe oferta pune. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Ne do ta ndërpresim këtu shkurt për të ndjekur në fakt një material të përgatitur nga gazetarja Katerina Kostrista. Falenderoj Klevisin për informacionin e vënë në dispozicion. E shohim bashkë dhe kthehemi sërish në pjesën e dytë për të folur edhe disa minuta të tjera me këtë rinj për të zëvendësuar më pas me disa përfituese të garës. Kthehemi pas pak. Shoqata Europiane e Studentëve të Inxhinierisë Elektrike është një organizatë jo fitimprurëse, e cila trajnon studentë të profilit elektrik universitar dhe shkollave teknike në Europë. Kjo organizatë
operon në 53 universitetet e Europës, ku për herë të parë u realizua edhe në Shqipëri në datat 15 dhe 16 janar. Në këtë projekt, morën pjesë rreth 126 pjesëmarrës nga të gjitha fushat e lidhura me programimin, si shkencave kompjuterike, inxhinierisë informatike dhe kompjuterike, por edhe nga profilet të tjera që kanë pasion programimin. Projektet pjesëmarrëse kanë konkuruar në lidhje me tema të ndryshme në të mirë të komunitetit. Të udhëhequr nga principi, mëso duke praktikuar, ky konkurs vjen si një plotësim i aktivitetit akademik tradicional. Në fund të konkursit, pjesëmarrësit u pajisën të gjithë me certifikata, ndërsa fituesit do të marrin bursa studimi, abonime interneti, udhëtime jashtë shtetit apo përfitime monetare. Misioni i kësaj organizate është të zhvilloj projekte në bashkëpunim me institucionet akademike, kompanit dhe partner të tjerë në këtë fush me qëllim për t'u dhënë studentëve një mundësi për t'u identifikuar dhe për të shfaqur potencialin e tyre. Aktivitetet e organizatës janë të bazuara në integritet, profesionalizëm, pasion, entuziazëm dhe shpirt skuadre të antarëve, gjithashtu duke vërtetuar zhvillimin profesional dhe duke përmirësuar njohuritë e tyre teknike.